Kemi me qenë në një studio dhe me fol për, për këto probleme për cilat po flasim sot. Dhe kjo zgjatja e status quo-s së vazhdueshme, a mund të sjellë prap luftë? Po. Luftë nuk e besoj, po i vështirëson gjonat. Që është edhe, unë u pajtova me, me Nasimin që e tha një sen që për mua është thelbësore. Gëzimi i drejtave në Luginën e Preshevës i relakson raportin e serbëve të Kosovës me shumicën shqiptare. Shumë. Sepse, domethonë, edhe shqiptarët i zbutin në farë mënyre raportin dhe i shohin, domethonë, me të njëjtin sy që i shohin serbët shqiptarët në Preshevë, po që se të ishte një shtet modern, një shtet demokratik, i lirë dhe jo e, fshimja e adresave. Është shkon në përmasa të gjenocidit. Po, Kush e jo, kupton? Jo, shkon, po është gjenocid i Domethonë, a dini pse? Domethonë edhe shumë mirë që edhe në Kongresin Amerikan u hap kjo çështje ma në fund. Fshimja e adresave se unë e vi prej onës Kamenicës, po të kufinit. Domethonë që unë e dajt i kam Sfircën që është me Medvegjë. Mm -hmm. Ta zomë i kom pas, se tash s'ka, pothujse jonë shpopullu ato troje. Ata kanë probleme tash bazike se s'mujnë me shku në pronën e tyne. Sepse kanë hup të drejtën, sepse nuk jonë lajmëru adresën, jau ka fshi shteti dhe s'kanë ku shkojnë ma. Por, a dini kolegë dashtun që edhe në Kosovë kanë probleme. Shqiptarët e Luginës së Preshevës, hala nuk gëzojnë shtetësi, ja. nuk gëzojnë dokumentacion, Ata që s'kanë dokumentacion të Kosovës nuk mujnë me hi në Kosovë. Sepse kanë masa restriktive si me konë të huj. Edhe diskriminimi në Kosovë është fanta, është super i madh për Absolutisht. Prandaj, po që se do të ishte një regjim që e tha edhe Nasimi demokratik, punime në Serbi dhe t'i gëzonin të drejtat në Luginë, Drejtat qytetare, nacionale, simbolet, gjuhën, adresën, me jetu i lirë në shpi në oborrin tonë. Qashtu po. Beso që serbët e Kosovës kishin m'u ni shumë komod si në shpinë e vet në Republikën e Kosovës. Sepse nuk ka popuj të këqij në realitet. Politikat shtetnore i, i, i ngacmojnë e i shtinë popujt ndërmjet veti. Politikat shtetnore. Po e tha, Politikat shtetnore serbe. Pa pse, pse kapeni me neve, pse, pse duhet të vujmë ne për punë të Serbisë? Hini tha Serbisë, shkoni deri në Kralevë, merruni me Serbinë, pse, pse duhet të merremi me qytetarët serbë të Kosovës? Jo, e vërtet, kjo që e tha Bane, problemi është që këta punime nuk kanë fuqi. Që me ju, me ju kriju drejta shqiptarëve në Preshevë. Mundësit i kanë të.